Lerina Gjylahmeti dedikim prekës nënës pas dy tragedive në familje. Deputetja Partisë Socialiste, Lerina Gjylahmeti ka bërë njurim prekës për nënën e saj. Lerina humbi motron dhe në tetor, të vitit të kaluar ajo humbi edhe vëllain në një aksident rrugor. Dhe me gjitha të, si të shkruan deputetja Partisë Socialiste, nëna e saj e gjen forcën për të mbështetur atë në çdo hap. Gëzuar ditën e nënës e shtrenjta ime, mirësi, urtësi dhe sakrific për të naritur plot e për plot me dashuri. Buzqeshje pa fund dhe atëherë kur zemra të pikon, vetëm që ne të shohim botën plot ngjyra, je burim force dhe mbështetje në çdo rast vështirësie, shkruan Gjylahmeti.